Vërtet të ndëruar prind, sot është një kënaqësi të jemi këtu së bashku me nxënësit tanë të Kosovës dhe të Shqipërisë. Ideja nga fillimi i ministres Besa Shahini dhe unë si minister i arsimit këtu në Kosovë ka qenë që të fillojmë diçka në praktik me nxënësit tanë. Dhe mendoj që zgjidhjen që i kemi bërë ka qenë më e qelluar. Ne kemi nevojë që nxënësit tanë shqiptar të Kosovës të jenë tek vlezet dhe motat e tyre në Shqipëri, të familiarizohen me ta, të shohin se si është jeta atje dhe si është sistemi arsimor, dhe të njëjtën gjë ta bëjnë edhe nxënësit tanë të Shqipërisë, pra të vijnë këtu në Kosovë, të jenë pranë familjeve tona edhe pranë shkollave tona. Dhe jam i bindur që ju jeni kënaqë, përveç kënaqësisë, keni pa që ne jemi gjithmonë të njëjtë, jo vetëm atë pse i mësuar ta themi besoj në për media, në për lajme, këtu politikanë të keni gjithmonë duhet thënë që ne jemi të njëjtë, jemi një komb, por dysha është kur ju e përjetoni që vërtet ne jemi një komb, dhe konsideroj që kemi bërë edhe një gjatë tjetër, me mirë se këtë politikanë që e ben, beni ju nxënësit. Çka është ajo? Ne po themi që jemi një komb dhe duhet të orientohemi drejt një kombi, por ju jeni ata që mund të beni një komb, edhe pa këtë ndamje fizike që ekziston së këta të realisht. E jona, si politikan, është mja vëdhën juve mundësin dhe ju me bë realitet. Dhe kjo formë që ka fillu sot, që nuk do të ndalet, ne kemi pas një pilot projekt me provu për e të parë, dhe kemi thënë që varësisht se çka do të na thojë neve në nxënësit, ne do të veprojmë, a do të vazhdojmë këtë projekt, apo do të ndalim këtë projekt. Dhe për me vazhdu, apo për me ndalë, ne do të më pyet juve. Si me ndoni ju? Ta vazhdojmë edhe më shumë sa që kemi pas aktualisht. Jo vetëm një javë, ta vazhdojmë shumë më gjatë, dhe të kemi shumë nxënës më shumë sa që i kemi. Unë besoj që ne i kemi bërë përgatitjet gjithë prindrit, unë shkollat, dhe ju do të dijeni shumë mirë për flas tani për nxënësit e Shqipërisë. Këta nxënësit tanë ja u kanë bërë tani t'ja u kthejnë. Ne i kemi zakon mikpritjen dhe do ja kthejmë ashtu siç na kanë prit në Shqipëri. Dhe do të kaloni shumë mirë. E them pa droj që programi i shkëmbimit të nxënësve ka qenë një nga eksperiencat më të bukura që un kam përjetuar në rolin e zëvendësministres për rinin. Realisht, këto ditë me ju kanë qenë ditë të cilat veç pjesës që jeni ndjerë si nxënës të integruar në sistemin arsimor shqiptar, ju në të njëjtën kohë jeni ndjerë edhe si turist, duke vizituar qytetet përkatëse ku familjet ju kishin pritur. Dëgjoja tek tuk, teksa më merrt në telefon që më thoshit, a ka kohë të lirë që ne të rrim me njëri tjetrin se si shumë agjent të ngjeshur e keni patur, ndërsa sot teksa kemi udhëtuar nga Vlora për në Prishtinë, dëgjova dikë tjetër që tha, mbas kësaj jave këtu në Kosovë, a do kthehemi prapë në Shqipëri? Ajo çka më kënaq dhe që më bën të ndihem shumë mirë sot është fakti se keni krijuar miqësi të reja, ndjeheni vajza dhe djem të familjeve shqiptare, ashtu si kurse do të ndjeheni ju që keni ardhur sot, vajza dhe djem të familjeve këtu në Kosovë. Hala, pa shku në Tiron, onë e kom menu që kom e kalu shumë keq, edhe për ata nuk kom dosh në shku, edhe dita par nuk shkoj edhe ashtë mirë, edhe pse mendoja që nështë të bëhet mirë, po jo, do doja dikja tejtën, dhe tejtën në momentin e fundit ndrova menje, për menet 10 ditë dhe tjera, dhe kaljova shumë mirë, dhe thash pse me ikë shumë mirë këmë kalju. Udhëtimi me varkë, edhe pse kemi pas agjentën shumë të ngjeshur, kemi pas pak kohë të lirë, ajo pak kohë e lirë në kam jaftu shumë për më kënaqë. Faleminderit shumë Ministrisë Arsimit të Kosovës dhe Shqipërisë që na kanë dhënë rastin me unjoft me disa familje në shtetin e Shqipërisë. Faleminderit shumë familjeve mikpritëse që na kanë nderuar dhe na kanë respektuar gjatë kësaj jave, edhe shpresoj me ja u kthy mirë. Disa lëndë përmbajtjen e kam pas ndryshme prej mësimit që i zhvillojmë në Kosovë, edhe pse kurrikula ka qenë e njëjtë, vetëm disa lëndë caktuar përmbajtja e mësimeve nuk ka qenë e njëjtë me gjërat që i mësojmë në Kosovë.